Të udhëtosh me tren nuk është një udhëtim i frikshëm. Dua të them që ajo çfarë do bësh është që të rishulur dhe të presësh stacionin tënd. Kjo përderisa destinacioni juaj nuk përfshin vende si këto. Megjithse konsiderohet si një nga metodat më e sigurt dhe më e besueshme transportit, e kurudha ndonjëherë mund të jenë të rrezikshme. Trenat që do ju tregojmë tani kanë pamjet më të bukura në botë, por janë shumë të rrezikshëm. Përpara se të fillojmë, ti që po shikon këtë video, nëse nuk e bër as gjë të bukur sot, atëherë ky është momenti yt. Bëj subscribe në kanalin ton. Dhe të garantoj që nuk do të zhgënjesh, por do të presësh me padurim videon e radhës. Nëse je subscribe, kliko ikonin e zilës që të njoftohesh i pari për çdo video tonën. White Pass, Alaska, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo rrugë kurudhore, 170 km e gjatë, u ndërtua në vitin 1908 për të lidhur Alaskën me Kanadan. Por kjo rrugë u mbyll në vitin 1982 për të rihapur në vitin 1990. Kjo rrugë përdoret kryesisht nga turistë të guximshëm. Ju mund të shijoni peisazhin piktoresk të maleve, ujvara dhe akullnajat. Mund të bëhet disi e frikshme kur pjerësia arrin 1 km. Turistët që kanë frikë nga lartësitë apo nga trenat e rrezikshëm duhet ta shmangin këtë udhëtim. Ekurudha në ujë. Ju ndoshta nuk e prisni që të shikoni një ekurudhë të rrezikshme si kjo në Angli. Por kjo ekurudhë kalon në për oqeanin Atlantik, që ndodhet midis Anglisë dhe Francës. Shpeshherë treni laget nga dallgët e fuqishme. Në shkurt të vitit 2014, muri që mbante shinat u shkatërua nga dallgët, duke e lënë shinat që të valviteshin. Kështu që kjo ekurudhë u mbajte mbyllur për shumë muaj. Kuranda Railway, Australia. Ekurudha skenike Kurandës është një rrugë piktoreske dhe e frikshme që lidh Cairns dhe Kuranda në Queensland. Rruga 37 km e gjatë është ndërtuar në fund të shekullit të 19 dhe ofron një udhëtim panoramik ku udhëtarët mund të admirojnë ujvarat dhe pyjet e gjelbra. Kjo ekurudhë kalon në përpyllin Australisë në parkun kombëtar të Baron George, por pavarësisht mjedisit të mrekullueshëm, kjo rrugë është larg nga të përshtatshmet për ata që kanë frikë nga lartësitë. Duke kaluar në për 15 tunele dhe më shumë se 40 ura, ekurudha Kuranda shpesh kalon pranë shkëmbive të tepisur dhe ujvarave që janë ngjitur me trenin dhe shpeshherë udhëtarët lagen kur kalojnë aty afër. Ky udhëtim i mrekullueshëm, si dhe i frikshëm njëkohësisht, zgjat pothuajse 2 orë. Ekurudha që kryqëzohet me pistën e aviacionit. Ekurudha e Zelandës së Re është një ekurudhë e zakonshme për sa i përket gjatësisë së saj. Por historia me një rrjedh tjetër, kur ekurudha kryqëzohet me aeroportin aktiv të Zelandës së Re. Kur treni është duke kaluar, ngritjet dhe uljet e avionëve pezullohen. Kjo është e vetmja ekurudhë në botë që menaxhohet nga kontrollet e trafikut ajror. Georgetown Railroad, Colorado. Ajo është pia ekurudhës, një nga ekurudhat më aventureske dhe të rrezikshme në botë, e cila është ndërtuar në fund të shekullit të 19 përmes maleve shkëmbore. Kjo ekurudhë kalon në për 4 ura, por më e rrezikshmja është ura e lartë, 100 metra, e njohur si porta e djallit. Për shkak të rrezikshmërisë që ka kjo pjesë, treni ecën shumë ngadalë. Treni më i lartë në botë. Ekurudha e Tibetit njihet si një nga ekurudhat më të larta në planet, e cila arrin deri në 5000 metra mbi nivelin e detit, gjë që e bën këtë tren pikën më të lartë në ruzullin tokësor që një tren mund të arrijë. Është aq lartë sa që treni është i pajisur me bombla oksigjeni për pasagjerët. Në lartësi të ulta, vagoni ka oksigjen, por në lartësi të mëdha, pasagjerët duhet të vendosin tubat e oksigjenit. Treni ka një vagon që është vetëm për infermierët dhe doktorët. Kur treni niset, infermierët shpërndahen nëpër kabina për të kujdesur për udhëtarët. Linton and Lynmouth, Mbretëria e Bashkuar. Kjo ekurudhë në Britaninë e Madhe konsiderohet të jetë një nga më të rrezikshmet dhe një nga më të frikshmet që shpesh krahasohet me një slitur ulon. Dhe kjo nuk është e rastishme, pasi ekurudha kalon në përshkëmbin thepisur dhe është e lartë 150 metra. Është e vështirë të imagjinohet se një ndërtimi një ekurudhe kaq të komplikuar filloi në fund të shekullit të 19 dhe u përfundua në më pak se 3 vjet.
E kuruda u vu në punë për herë të parë në vitin 1890. Disa njerëz udhëtojnë me këtë tren për shkak të pamjes së mrekullueshme që ai ofron. Disa të tjerë e refuzojnë këtë pamje të mrekullueshme për shkak se treni është merrësisht i frikshëm. Ky tren mban vetëm 2 vagona, ku secili vagon mban nga 40 njerëz. Vetëm njerëzit aventurier dhe të guximshëm hipin në këtë tren. E kurudha vertikale. E kurudha Pilatus ndodhet në Zvicër dhe është e kurudha më vertikale në botë. Referuar faqe zyrtare të Pilatus, shinat kanë një pjersi ekstreme prej 28%. Rotat e këti treni janë pajisura me dhëmza dhe është i dizenjuar në atë mënyrë që treni të mos shkojë mbrapsh. Këto trena janë më shumë se 100 vjetë vjetër, por fatmirësisht janë akoma në gjendje shumë të mirë dhe të qëndrueshme, pavarësisht erërave të forta që fryjnë në këto male. Argo Gate Train Railroad, Indonezia. Kjo e kurudhë ndodhe në Indonezi dhe lidhë qytetin e Jakartës me Bandung. Është gjithsesi 3 orë udhëtim. Kjo udhëtim 3 orësh të ofron një pamje të bukur me gjelbërim. Por kur treni arrin mbi urë, gjërat bëhen shumë të frikshme. Kjo urë është rreth 60 metra e lartë. Mjafton të mos shikoni poshtë dhe të shikoni pamjen më të bukur që keni parë ndonjëherë. Mira njerëz hipin në këtë tren çdo vit, pasi ajo është rruga më e shkurtër që lidh këto dy vende. Tregoj unë miqve tuaj për ne, këtu ka gjithmonë vend për një më shumë. Dëgjohemi në videon tjetër.